dhe tradicionale dhe të vjetër. Lexojmë 5 emrat të radhës. Myrvete Dragaj. Jam Lan Qyqalla dhe këtë poezi po e përshtati moshës tyne të cilët vallzon pak më parë. Pengu i dashurisë. Mos u dashuro në Lorën, o djalë, se zemrën ma ka lënë peng. Në kraharorin tim rreh si valë, si jehonë e një kënge në mal. Ti o djalë mund ta puthësh, mund të thuash është imja, po sytë, sytë e saj janë si qiell pa diell, si natë pa hënë, si re pa shi, si zjarr pa prush, ndezur e fshehur në gjiun e ftohtë. Ti edhe mund ta përqafosh, mund të thuash është jotja, po dashurinë ma la mua peng në shekuj e në mote. Mos u dashuro as në sytë e saj. Ajo është ëndrra e një malli të heshtur, do kesh një dashuri pa shpresë, se zemra është peng, o djalë. Faleminderit. Lana, faleminderit për poezinë. Mehmet Shala, Myrvete Dragaj dhe Milazim Bajraj dhe Miftar Tërshnjaku të dalin në skenë, le të përgatiten Minire Rukovci, Hyseni. Përshëndetje, unë jam Mehmet Shala nga Breznë. Emigrimi s'ka të ndalë. Si po veprohet kështu, të lëshojsh vendin tënd e të migrojsh diku me fëmijë e familje, asimilojsh në tërësi. Sa janë të arsyeshme këto migrime që po ndodhin në Kosovën time, këta armiqtë inicuan me shekuj që asnjë shqiptar në Kosovë mos të mbetet. Po si do të ndodhë sot shumica Kosovën po lëshojnë. Të migrojsh nuk është lehtë, origjina e tyre kërkon identitet, se ky është një asimilim i vërtetë. Oj e mjera politikë, gjithë të rijtë janë duke ik, andaj mendoni sado pak se këtij trendi t'i themi ndal. Kjo dukuri duhet ndaluar, nxënësit studentët janë duke migruar dhe vendet e punës vijnë duke u shuar. Oj e mjera politikë, mendo për popullatën, mos i le me ik. Kështu si po veprohet, do të mbesin pleqtë e Kosovës. Atje ku migroni në vendet e huaj, fëmijët gjuhën dhe kulturën e tyre do ta mësojnë, ndërsa të vetën do ta harrojnë. Kështu familjet kosovare po i asimilojnë. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam Myrvete Dragaj nga Istogu. Kur e shoh foton tënde, shoh një ngjyrë deti të qetë e pa valë. Shoh një ngjyrë pikëllimi, një çast romantik meditimi. Në flladin e ngrohtë të mbrëmjes, një çast filtrimi. Do të shikoja foton tënde deri në mesnatën e vonshme, edhe pasi hëna të jetë fshehur prapa malit. Do të pikturoja bukurinë e syve kur e shoh foton tënde. Shoh një qiell të trazuar plot re, një ngjyrë të bardhë, Një vepër të ngritur në art, një formë zemre me gurë të çmuar, në kaltërsinë e detit tënd, një zë, një emër, një mall. Kur e shoh foton tënde. Shoh një botë të tërë pa fjalë. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë, unë jam nga vendi i rrushit, Rahoveci, edhe pse gjumin e bëj në Prizren, jam Milazim Bajra. Kam një poezi shumë të shkurtër me titullin Feudal. Ti hiç e as kiç, as njeri e as bishë, as njeri e as qen, as gjallesë e as shpend. Bythaxhi sahanlëpirës, rrenacak e fajdexhi, herë në bar e herë në shpi. Rakaterza rrotë me rrotë ti as babë as nanë s'ke dot. Me armikun gjuhë për gjuhë, do të ngulesh me ni hu, s'je për lesh, as për përshesh, as për fjalë e as për besë, spiunazhën e pate për ves, si kokë derr e bisht kali, feudal për së vdekuri, feudal për së gjalli. Faleminderit shumë. Përshëndetje të gjithëve bashkatdhetarë. Vij enkas për këtë ditë madhështore të Ymer Prizrenit, njëherit kryeministrit të parë shqiptar nga Vjena, përndryshe jam nga fshati Pllavë. Të nderuar organizatorë të dashur të pranishëm, miq të kulturës dhe atdhetarisë. Është nder dhe kënaqësi e veçantë për mua që ndodhem sot këtu në sofrën e nderuar të Ymer Prizrenit, një prej figurave më madhështore të historisë sonë kombëtare. Kam ardhur në këtë tubim të çmuar në cilësinë e kryetarit të Shoqatës së Literaturës Fan Noli të Austrisë Shtokeraj dhe përkushtim në këtë promovim historik dhe gjuhë, Shoqata e Fan Nolit në Shtokeraj është formuar e posaformuar nga akademik Sedki Ibrahimi, profesor Gjergj Prustaj dhe nga unë Miftar Toshnjaku, duke falënderuar aktorin, artistin apo akademikun e mirënjohur shqiptar Dibran Fyllin si koordinator i shoqatës. Tash edhe doa recitoj një poezi enkas për të madhin opojar kombëtar Ymer Prizreni. Thirrje nga varri, amaneti i Ymer Prizrenit. Në gurin tim të ftohtë gjëmon një zë. Nga thellësia e varrit më tha, Kush je? Jam unë, Ymeri i zgatarit të vjetër që digjem në varr si flakë në letër. Më keni ndarë në copëza dheun, e flamurin ma larguat Skënderbeut. Unë që thirra për bashkim në një flamur, Sot ju shoh të heshtur me kokë të përkulur. Mbi trupin tim s'më rritet as bar, se mallkimi më rri si hije mbi varr. Shqiptarët po flenë, në ëndërr e në gjumë, sa turp kombi po vritet me plumb. Ku janë bijtë e shqipes me shpirt betimi, ku është besa e maleve, pesha e fjalëve të trimit? Ka do shoh, më dhimbset ky vend, se s'ka kushtrim as mendje as pend. Ngjalluni trima nga pluhuri i harresës, lidhni tok copëzat me fjalën e besës? Nuk kërkoj lule, as kuronë mbi varr, Veç dua Shqipërinë përgjithmonë të pandarë. Nëse s'më ngrini një flamur për jetë, as varri s'më mban, as qielli s'më pret. Unë, Ymeri dëshmi me histori, që pres nga ju një komb, një gjuhë, një Shqipëri. Faleminderit, pesë emrat e radhës, Minire Rukovci Hyseni, Mirvete Kabashi Leku, Përshëndetje për të gjithë. Unë quhem Minire Rukovci Hyseni, vij. nga Prishtina. Poezia ime titullohet Ku shkojnë lotët e nënave. Ku shkojnë lotët e nënave që nuk shterin kurrë, me vite të tëra rrjedhin porsi gurë. Kur toka ka thatësi e nga vapa përcëllohet, ata bëhen shi që toka të freskohet. Kur gjelbrimi i natyrës ndien pak mungesë, në mëngjes dhe mbrëmje u shërbejnë si vesë. Në lulet që lulëzojnë ta begatojnë natyrën, atyre u ndihmojnë që ta forcojnë ngjyrën. Për fëmijët që u mungojnë nënat derdhin lot, por lotët e tyre jo nuk treten dot. Sepse lot derdhin po kurrë nuk mallkojnë, e kudo që bien atë vend e bekojnë. Sa shumë bij e bija ua mori lufta ua treti, e ata që u mbetën ua merr gurbeti. Ju faleminderit. Përshëndetje. Drejt teje zgatar. M'u bë Sikur mora udhën e historisë, me kthesa e plagë, kërkoja yllin tim ndër vite, folenë time të parë. Më bëhej se fluturoja si shqiponjë krahëhapur, drejt teje zgatar, ta shohin lindjen e burrit të besës, yllin e Lidhjes së Prizrenit. Hapëroja shtigjeve të historisë me vargjet e mia për Opojën, kalendarin e datave të mëdha tek ti e gjeta zgatar. Ju faleminderit. Faleminderit. Në skenë Nexhat Ajdini, Qemal Mehmeti, Ramadan Haxhiaj, Reshat Reshitaj dhe Rexhep Halimi. Përshëndetje për të gjithë. Sofra në Zgatar. Zgatar u shtrua sofra e burrërisë, ku fjala jehonë, ajo fjalë e besës, ku Ymer Prizreni kryetar i Lidhjes ngriti flamurin për hir të shpresës. S'erdhi për të ngrënë e për të pirë, lëshoi ushtrimin si të jemi të lirë, me burra që për vatan patën mall, që e ruajtën gjuhën si sytë në ballë. Ymeri s'deshi as gratë as pasuri, Veç flamurin e të shtrenjtës Arbëri, gjuhën e nënës si burim ligjërimi e vjetër sa dhe vetë njerëzimi. Vargjet tona lavdinë e zgjojnë, burrin opojar me afsh e kujtojnë, i kujtojnë burrat që ranë për atdhe, me namin e tyre sot krenohemi ne. Ju faleminderit. Përshëndetje, jam Qemal Mehmeti. Dikur në Opojë e di se Bajrami u festohej 4 ditë, Bajrami i vogël. Atëherë po ju uroj, po shfrytëzoj rastin me ja uru Bajramin e vogël të gjithëve. Gjaku që i flet gurit. Në gur nuk shkruhet veç emri. Aty rron zëri që nuk vdes. Gjaku i Lidhjes së Prizrenit I flet kohës me shpresë dhe besë. Në damarët e tokës rreh besa, si këmbanë që treket, që troket në terr, thirrja e lidhjes ngjitej, ngjitet në qiej si flakë që përvlon çdo ferr. U ngritën burrat pa hezitim, me pushkë, me varg, me flamur, e dhanë betimin e shenjtë, Nuk do të shkelet më ky gur. Por hijet e zeza bashkë sërish u bënë, me lakmi në sy e gjuhë prej terri, gdhenden plagë në hartën tonë, mbetën gërmadhat edhe tmerri. E gjaku nuk heshti nëpër kohë. Në damarët e gurit ai frymoi, çdo brez që lindte në këto troje, Zërin e e lidhjes e dëgjoi. Lidhjen nuk e kemi veç krenari. Ajo peshon si fjalë e gjallë, na thërret nga thellësitë e gjakut, mos u shpërndani si vala nëpër valë. Në gjuhën e gurit që s'plaket kurrë, ajo edhe sot thërret me zë amaneti, Bëhuni bashkë, Bëhuni një, bëhuni mur, bëhuni flamur. Faleminderit. Gjashtë ditë Bajrami i vogël Qemal, gjashtë ditë e festojmë, urime edhe juve dhe urime të gjithë të pranishmeve pa dallim. Në skenë ka Ramadan Haxhiaj, Reshat Reshitaj, të përgatiten Rudi Berisha, Sadik Idrizi, Quhem Ramadan Haxhiaj, ju përshëndes në emër të Shoqatës për Art dhe Kulturë nga Theranda. Poezia ime mban titullin Pak dhe atdhe në valixhe. Mora në valixhe një grusht dhe dhe ca kujtime me mallin e nanës dhe lotët e saj, e lashë diellin mbi male e fusha, gurat e ftohta dhe aromën e luleve, familjen dhe vellon e nuses, mora pak dhe atdhe me një copë flamuri të palosur mirë, U nisa me zemër të thyer në mëngjesin e ngrirë. Në vend që të vadis arat e livadhet e vendlindjes, vadis dhe atdheun në mërgim. Në të shoh shtëpinë, në të shikoj Lokën e nënën, nën hijen e ftohtë të mërgimit, aty si në ekran më dalin fëmijët duke lozur, duke qeshur si dikur vetë, zërat e tyre era vendlindjes m'i sjell. E ndjej mallin e shtëpisë që shpirtin ma tret dhe atdheun në valixhe e lagu me lot që t'i mbjell ëndrrat dhe lojrat e fëmijërisë në tokë të huj dielli s'ngroh si në atdhe edhe fjala më e mirë duket e pështirë gjuha e nënës në vesh më jehon kur jam në gjumë dhe në mbrëmje vonë kur pranvera çel mesazhe shkruj Shpresën për kthim kurrë nuk e shuj. Faleminderit. Përshëndetje nga Kukësi, përshëndes të gjithë pranishmit këtu, poetë, politikanë dhe çdo artist që ka marrë pjesë dhe po merr pjesë edhe këtu. Faleminderit shumë për ftesën. Poezia ime titullohet Një ditë do të kthehem. I kushtohet pikërisht barrës së rëndë të popullit tonë të viteve të fundit ku shumica e të rinjve po e braktisin atë. Një ditë Një ditë do të kthehem Kosova ime e dashur Do të vij të të ulem në gjumë Të të përgjërohem Më fal Më fal që s'të thashë asnjëherë Sa e bukur je Sa e ëmbël je E ma prishi mendjen një i huaj dhe Por unë gjithmonë Zotit jam lut Jam lutur për ty Fryma të më dalë në ty. E nëpër ëndrra kam folur përçart, kam folur me ata të vdekurit që s'ua dimë varret, atyre që veç në balada dhe në legjenda rrojnë. Dhe një ditë do të kthehem Kosova ime e dashur. Do të vij me vrap nëpër qiellin e kaltër, të të arrij me rrezen e diellit. Veç ti, veç ti ma ço një fjalë, ma ço një shenjë që unë të vij me vrap. A mos t'u shterp zemra? A mos t'u verbuan sytë? Mos vallë duart t'u bënë mermer dhe këmbët heje akulli? E di, nënlokja ime e dashur, e di, nënlokja ime bukuri, se bota është labirinth e unë sillem rreth e qark vëlldallë që të gjej vetëm ty. Dhe nëse s'të arrij dot e kam me hak, le të më dalë shpirti në tëndin prag. Faleminderit. Përshëndetje. Jam Reshat Reshitaj nga Suhareka vi. Kam një poezi jo të gjatë shumë. Zgjate dorën vëlla. I impresionum prej tolerancës fetare në komunën tonë të Suharekës. Unë jam musliman e ti je katolik, pse nga njëri tjetri ne të kemi frikë? Ti mbiemrin Marku, unë mbiemrin Bungu, jemi të një gjaku, me rrënjë prej një trungu. Unë flas e lexoj shqip, ashtu flet dhe ti. Ti për Pashkë shkon n'kishë, unë për Bajram në xhami. Respekt pra o vlla, kombi është n'plan të parë, kot e ka armiku, kurrë s'do të jemi të ndarë. Nuk kërkoj nga ti me m'ba qejf ti mu, me thonë hatri yt fenë time s'e du. As ti mos kërko, as mos bën gabime, me thonë feja jote është më e keqe se feja ime. Prandaj zgjate dorën dhe më shiko në sy, gjithmonë më ke vlla, vlla të kam unë ty. Përçarje ngatërresa kombi pati mjaft, përçarje fetare kurrë më mos na raftë. Adresë. Faleminderit në skenë Rudi Berisha, Sadik Idritën, Selim Tahiri, Sibela Bala dhe Shqipe Bytyqi. Ju përshëndes në emër të klubit letrar Zahir Bajaziti dhe në emër të shtëpisë botuese Dardania, unë jam Rudi Berisha nga Llapi, nga Podujeva. Po i mbledh copat e dhimbjes nëpër tokë. Unë po i mbledh copat e shpirtit, që më janë derdhur përditë mbi këtë tokë. Janë kapur për dheu që kur isha shumë i vogël, e dhimbjet më janë tretur me lotin e syve. Po i mbledh këto copat e trupit që nga koha kur me qëlluan për vdekje, kur agonia me përqafoi për shumë orë, Por askush nuk më ofronte pak frymëmarrje. Po i mbledh edhe disa lule të shpirtit, që lindën në kohë pranvere e u këputën nga rrufeja e martit të zi, që pas disa ditësh i ujita me lotët e mi. Po i mbledh rrobat e mia të bardha që këmishën me përgjakën ata të huajt, por me grisën këta tanët nëpër kohë e shpirtin e qetë Kurrë hijet nuk ma lanë. Sot po i mbledh disa copa të diellit të nxehtë, se shumë po i ndjej të ftohtit në shpirt, sa me kanë lanë të zhveshur e lakuriq, duke më ndarë në disa pjesë për interesa të tyre. Po i mbledh lotët nëpër fusha të mbjella me lule, e kockat e mia i kërkoj e më janë bërë copa pa mish, se mishin këta me kanë ngrënë tanët, por vetëm kockat e shkreta m'i kanë lanë. Unë po i mbledh disa copa të dritës së hënës që t'i zbardh rrugët e mia të penguara nga nata e errët dhe djajët që më vijnë pas, të cilët duan të hapin varrin e dritën të ma zënë. Po i mbledh vitet e mia që më janë tretur diku e po i fus në shpirtin tim të mbyllur nga koha, që ato vite të kaluara të më shpërbejnë për udhëtim, se nuk ka më mirë se sa të përqafohesh me kujtim. Faleminderit shumë. Ju përshëndes gjithëve, unë jam kojshi i pari i Hopoja. Edhe do të lexoj një, lexoj një poezi në gjuhën boshnjake, pastaj edhe në shqip se poezia ime është përkthime edhe në shqip, ka për të në, në Mikdok edhe disa tjera, edhe në Nevruzin këtu që e kemi. Azil, ako odete svi, a pošli ste već, ko će zboriti jezik naš, dukat distančan, od djedova sačuvan u godinama preteškim. Ako pobjegnete svi, dženaze ko će ispraćati do mezara zapuštenih, ko će cvjetovima ime poklanjati u livadama pored rijeka. Svi ako odete, a krenuli ste već, sokaci će biti zamišljeni, prazne kuće napuštene, pjesme naše ni za koga. Azil. Nëse ikni të gjithë. E shoh që jeni nisur. Kush do e flasë gjuhën tonë, florin e stërlo, i stërholluar, ruajtur nga, të, nga etërit në kohë më të mundin tënd. Nëse ikni të gjithë, të vdekurit, kush do i përcjell në varret e braktisura, kush do e pagëzojë lulet në livadhet pranë lumit. Të gjithë po të ikni, e shoh që jeni nisur, rrugicët do të nis të mendohen, shtëpitë bosh do të mbeten, këngët tona para skenë. Ju falenderoj shumë edhe ju. Faleminderit. I ftojmë në skenë Selim Tahiri, Sibela Bala, Sherif Gashi, Sherife Thaçi, Shqipe Bytyqi. Le të përgatitet Shqipe Hasani, Shukri Rama, Shyhrete Demaj, Valbona Hadri, Vlora Rexhaj dhe Ymrije Beqiri. Përshëndetje për të gjithë, unë jam Selim Tahiri nga Suhareka. Poezia ime titullohet Tri shkronjat e arta. Thanë, e çka nuk thanë për ty, Në emrin tënd s'lanë pa bërë asnjë të zezë. Më së shumti për ty folën ata që më së paku patën të drejtë. Njerëz të pafytyrë e të pabesë, veç përçarje e urrejtje mbollën. Ta shkruan gabim dhe emrin, UÇK, mos e prek. E tri shkronjat tua të arta vetëm heshtin. Vetëm dëgjojnë. Ato nuk zbehen nga fjalët e liga, si rreze dielli, më tepër ndriçojnë. Heshtin e nuk flasin fare. Se për to flet Prekazi, Dukagjini e Pashtriku plak, flet beteja në Koshare, flet çdo pëllëmbë e kësaj toke e larë me gjak. Për to, më mirë se kushdo tjetër, flasin dëshmorët nëpër varre. Tri shkronjat tua të arta, si kurorë mbi kokë i mban shqiponja kur fluturon mbi trojet shqiptare. Ato rrahin fort në zemrat tona, na japin jetë, na japin forcë që të thërrasim rroftë ushtria jonë çlirimtare. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Sibela Bala, lindur dhe rritur në mbi Malësinë e Shkodrës, vij nga diaspora. Poezia ime titullohet Gjithmonë në shtegtim. Mbi flatrat e tua rëndoi shiu e bora, furtuna të egra me erë e shi. Ti duke shtegtuar, s't'u tremb ai sy. Ia hodhe stuhisë, erës e furtunës. Kalove male, fusha, kodra dhe dete, e kurrë s'u ndale, kurrë nuk dole humbës, më fal. Flatrat e tua të arta kurrë nuk u dëmtuan. Në shtegtime të lagështa haberet t'i dërguan. S'të ndali dot era, shiu, as furtuna. Ti sy shqiponjë nuk u trembe kurrë gjithmonë duke shtegtuar me krahë të shkurtuar. Por jo kurrë për t'u dorëzuar. S'të ndalën regjimet e kërcë as kërcënimet, furtunat e mëdha që vulosën studimet. Mbi flatrat e tua vërshuan luftimet, por ti prapë vazhdove s'i ndale shtegtimet. Ishe misionare, shkele gjitha provokimet. S'të trembi as koha me borë e me shi. Shtegtimet e tua s'patën kufi. Mbi flatrat e tua rrezatoi një diell. Vazhdove shtegtimin deri lart në qiell. Fluturimit tënd kurrë s'je ndarë. Me ty gjithmonë ndihemi gjithmonë krenarë. Faleminderit që më dëgjuat. Përshëndetje të gjithëve. Jam Shqipe Bytyqi nga Gjakova, mirëpo vij nga Zvicra. Gëzohem shumë që kësaj radhe jam e përcjelli në realitet përshëndetjet nga Lidhja e Krijuesve Shqiptarë të Mërgatës. Përshëndes të gjithë përfaqësuesit e pushtetit lokal, të gjithë poetët, artistët dhe më së shumti organizatorin për këtë organizim kaq autentik që jam për herë të parë këtu dhe kam kam ndjenja. Ju lumtë për këtë organizim. Mbamendje gjenesh, shtatë herë I kam ra qiellit. I kam shky retë. Shtatë herë ato u mbarsën. Bastard u lanë emrin sythave që s'u kthyen në gjethe kurrë. Shtatë vjet drite nën dhe kam mbajt mort për të bardhën e gjitha të bardhave, për të vetmen që nuk u ngjez kurrë, as u soll me frymë e as me ves, siç vjen zoja e dheut. Atje ku toka ka etje, e nanat s'kanë gjak ma, e gratë s'mbesin pars. Sa shumë kam dashtë me m'ardhë, ashtu si nuk erdhe kurrë. Lang i bjerë, i blertë përtej andrrës, gjeth që mban mend prej kur qe veç syth, që mban mend fillesën. Me vargje, me lutje thërras nanën e gjithëbotshme të kësaj toke, mue dhe mitrën, nanën e dheut. Që mban barkun e vet mbamendjen e krejt gjenezës. O të panumërta shtatë herat, cikle që s'i ndal dot qiellit tem, as kur nohën, as kur hesht. Veç i mbjell në tokën teme, pa ndalë asnjëherë. Asnjëherë. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam Shyrete Demaj, lindur dhe rritur në Peshkopi dhe jetoj në Romaj, Has. Poezia ime është një lirik që titullohet Ti nuk e di. Ti nuk e di si asht ajo ndjesi kur lisi i shpresës t'kallet shkrumb e hi e po n'at hi me çel prap filizat e ri. Ti nuk e di çka asht Andrrat me t'i thy si shkarpa E po me ato shkarpa me ndez zjarrin e dashnisë përsëri Ti nuk e di çka asht kujën n'kangë me kthy E me lot e saj me ba nji det Dashnisë prap me i dhanë jetë. Ti nuk e di çka asht durimi i krypës n'sy e mos me piskat se ky ishte i yti fat. Ti nuk e di, jo, nuk e di çka asht kur zemrën copa copa me kthy n'gur. E prap prej gurit në të gjallë me e kthy veç për dashni. Faleminderit. Faleminderit dhe kemi arritur tek grupi i fundit që do të performojnë sot. Volodimir Martinov, Xhevat Muçaku, Xhyhere Vezaj Maçkaj dhe pas këtyre poetëve të përgatitet këngëtari jonë Nexhat Qusaj për një performancë. Prit mësime këtë grupin që si. Nëse s'prish punë, ta unë po të tham atë, se u Përshëndetje më. Përshëndetje, Volodimiri ju përshëndet gjithë juve nga Ukraina. Është nder edhe kënaqësi që e kemi mysafir. За тобою сумую, Луганщино, за твоїми містами та хатами, за джерельною чистою спадщиною, за річками й полями багатими, за піснями, що ллються над річкою, за садибами, що під зорями, за курганами невеличкими і за милими серцю просторами. Я вклонюся тобі, як до матері, пом'яну всіх дітей закатованих і будівлі розбиті гарматами, і міста градом куль пошматовані, пригорну діточок я малесеньких, і старих, що ховаються льохами, і тебе, моя земле ріднесенька, вмита болю і кров'ю сполохана, ти рідніше мені, ніж здавалося, і найближче за все в світі цілому, у мою долю, як стрічечкою клалася, щоб застатись навік з Україною. Побратими, знайомі, сусіди, люба серцю моя Слобожанщина, зберігаю вас усіх біля серденька і сумую за тобою, моя Луганщина. Дякую. Të nderuar pjesëmarrës, unë nuk mund t'ua dhuroj emocionet të cilat i përjetoi Volodimiri, megjithatë unë po e lexoj poezinë të përkthyer. Dedikim e vendlindjes së tij Luhanshinën. Më mungon ti Luhanshina ime. Më mungon rajoni im i Luhansk, pas yjeve dhe shtëpive tuaja sipas trashëgimisë origjinale të papërshkrueshme, përtej fushave janë të gjera dhe të pasura. Nga këngët që jehojnë mbi lumë, për një natë të mrekullueshme me yje magjike, pas pronave të vogla të qeta dhe për hapësirat që kanë në zemër. Të përulem si bir para nënës së tij. Do t'i spërkas me lot trotuaret dhe ndërtesa e lëruar me topa si qytete ashtu dhe fshatra janë në rrënim. Unë do ta mbaj jetimin në zemër, do ta përqafoj pleqtë që ngrijnë nëpër bodrume, toka ime e lodhur e dashur, i larë me të bardhë i frikësuar nga pikëllimi. Ti je më afër meje se sa kam menduar, më afër se çdo gjë në të gjithë botën, nga fati si u rregullua shiriti dhe ndërthurur në Ukrainën. Vëllezër, motra, fqinj, të dashur vëllezër, nga Slobozhinja ju mbaj pranë zemrës sime të gjithëve dhe më mungon rajoni im Luhansk. Rroftë Kosova, Slava Ukraini! E lusim kryetarin e komunës, zotin Behxhet Xheladini, nënkryetarin Resul Fetahun, kryetaren e Kuvendit Arjeta Skeraj dhe drejtorin për Ekonomi e Financa Qamil Kollonin që t'ju ndajnë mysafirëve mirënjohje. Për shkak të gjuhës ne do t'ja ndajmë tri zonjave, i kanë emrat e shkruar këtu. do t'i këqyrim cilës do t'ia japim emrin ato e gjojnë vetë, a? Zjo, zonjës Marina Zhuvtkova. Zonja Oksana. Dhe zonja Victoria. Jam shumë i emocionuar që nga Volodymiri e pranova flamurin e Ukrainës. Është hera e dytë që do të m'u dha mundësia që të kam kontakt me përfaqësues nga Ukraina para dy viteve një shoqni kulturore artistike nga Ukraina ka marrë pjesë në festivalin ballkanik në Opoja Vallzon, e cila shoqëri edhe ka marrë edhe vendin e parë. Gjithashtu edhe sot m'u dha rasti që në emrin tim dhe në emrin tuaj, në emrin të qytetarëve të komunës Dragashit, Volodymyrin bashkë me bashkë me delegacionin e tij t'i përshëndes dhe t'i falënderoj për pjesëmarrjen e tyre në këtë manifestim të sofrës së Ymer Prizrenit. Gjithashtu, siç e dimë, edhe Kosova dhe populli i Kosovës ka qenë një lloj i okupuar edhe i vurtër si populli i Ukrainës, andaj edhe ne ne të gjithë që jemi këtu bashkë me qytetarët e komunës Dragashit i dëshirojmë që sa ma shpejt Ukraina të çlirohet nga forcat okupatore të Rusisë. Faleminderit. Faleminderit, lusim edhe poetët që nuk kanë performuar, domethënë ju që keni mbetur tani mbarone dhe në vazhdim Nexhat Qusaj do të shfaqet me një këngë. Ndërkohë jurinë e lus që derisa Nexhat Qusaj të këndojë, të jenë më ekspeditiv t'i përgatisin emrat sepse sapo të përfundojë kënga ne do t'i lexojmë emrat e fituesve pra. Përshëndetje për të gjithë. Unë quhem Xhylera Verzaj Maçkaj, vij nga qyteti i Prizrenit. Një natë dimri ëndërrova. Një natë dimri pa dritë hëne, më del para hije e zezë, nga errësirë e thellë s'e dalloj dot. Në është engjull të më mbrojë, apo djall të më shitojë. Në mes errësire më vjen një zë, ik larg nga ajo hije, nuk është engjull si e menon, por është djall don të shitojë. Mbylla derën me shpejtësi, Por shpirti më ndjeu dhembshuri Për atë hije që s'e ndihmova Tani s'dija kë të dëgjoj Hijen që ndihmë më kërkonte Apo zërin që më largonte Shikoja orën ishte vonë Dy e natës po kalonte Zemra me të rrahurat e shpeshta Shpirti m'u këput nga dëshprimi Sa e largët m'u duk agimi Mbylla sytë dhe mendova, me dhembjen e shpirtit pse s'i ndihmova. Sërish zgjohem në dritare, zëri prapë më pëshpërit, të thashë mbylle derën, të porosita ruaju nga djalli, se ai t'i nxjerr sytë. Ti vendose të vazhdosh këtë jetë, së shpejti do të zhduket ky djall, në Kosovë liri do të ketë. Bashkatdhetarë. prapë në emër të Doktor Xhevat Muçakut, ai është bashkatdhetar, punon në Gjermani si doktor dhe m'u lut t'ia lexoj për hatër të Ymer Prizrenit apo për nder të Ymer Prizrenit poezinë e Xhevat Muçakut. Temenaja e vargut. Të mirat që lëmsh erdhën prej erës e furullisur u derdhën. Para se dita të zgjohej, palcën e trurit mbulohej. Me ngjyrat e zërit t'ëmbël dhe të mirat fije fije, shkëlqeu qielli i mbrëmjes me magjinë parafrushëm. Harnueshëm leqve t'Opojës dhe mburojës së kaltër skalitur. Të teleisur vargun tim te kroi i fshatit të përcjell. Dhe ti, kalors me temena e etshme m'u ktheve. Nëse harrue nevojën tënde e ke unë rënduar nuk kam. Pas ëndrrave plot kolorit që japin çdo ditë u zdaj. Vranësirës përmbi Drenicë ç'u ngrit prej valës me shi timin, me shkëlqimin e flakës së verdhë në të artë që prej gjigantit shpërndahej. S'e kishte idenë as rreshti se prej tulit të bukës bajate. Në burgun SM ideoli im skulpturë realizoi. Ju faleminderit. Ah, të lumtë. Fotografinë e përbashkët dhe para kësaj ju themi se kemi organizuar edhe një koktej dhe jam i lutur që t'ju them se kokteji është si puna e sofrës suedeze, pra merrni dhe tërhiquni nga tavolinat, nuk janë të stilit të qëndrojmë aty. Pafshim në manifestimet.